Përshëndetje të gjithëve, unë jam Sipur Abitri dhe bashkë do të jemi në Breaking News. Do të nisim këtë hapësirë informative me zhvillimet kryesore, ku si çdo të njëjtë zhvillohet seanca plenare në kuvendin e Shqipërisë, diskutohen çështjet e rendit të ditës, kështu që do të lidhem drejt për drejt nga kuvendi me kolegen e Sion Akonomi. E Siona, të përshëndes. Nis kështu kjo e njëjtë për deputetët në kuvendin e Shqipërisë, nëse mund të më thuash mbërritja e tyre në ndonjë episod që mund të ketë bërë përshtypje, apo edhe pjesa e rendit të ditës, agenda, ku ka tema të nxehta ku do të ketë diskutime të forta sot, cilat priten. Le të nënvizojmë një akt simbolik, një protest të bërë nga opozitarët Dashnur Sula, i cili sot në mëngjes ka zgjedhur të kujtojë dhe të solidarizohet me fermerët, të cilët nuk po munden sipas tij të kenë fitime nga blegtoria dhe bujqësia. Ai sot erdhi me dy shishe qumësh, të cilat i derdhi të shkallë të kuvendit për të thënë se për fermerët tashmë është më mirë të derdhin produktet se sa t'i shesin, pasi çmimet në cilat i shesin janë çmime që nuk justifikojnë as kostot e jo më të nxjerrin fitime. Kjo sa i takon asaj çfarë ishte episodi për para një seancës plenare, ndërkohë që sot mungon kryeministri Rama i nisur për një vizitë zyrtare në Francë, sikundër se do të shohim kush do të jenë protagonistë të ditës së sotme. Çështjet më shumë rëndësi janë dy. Çështja e parë ka të bëjë me mandatin e socialistes Olta Gjaçka. Opozita kërkon që ajo të shkojë të gjykohet në kushtetuese, sepse mendon që ajo duhet të humbas mandatin, s'duhet të jetë më deputete për sa kohë qeveria i dha burrit të saj statusin e investitorit strategjik, po ashtu i dha në përdorim një pronë në bregun e Jonit, praktikisht në Himar. Gjykata kushtetuese në janar 2023 i ka thënë kuvendit se për tilla raste do duhet që të vendos gjykata kushtetuese nëse një deputet e ka shkelur apo jo ligjin dhe jo të vendos kuvendi. Më herët, Partia Socialiste vet është shprehur një herë me vendim se kishte vlerësuar që kolegi i atyre socialiste Gjaçka nuk e kishte shkelur kushtetutën dhe se çështja nuk duhet dërguar në gjykatë kushtetuese. Këtë vendim të kuvendit gjykata kushtetuese para një viti e ka anulluar dhe sot do të jetë vendimi i dytë nëse Partia Socialiste e mbron kolegen Gjaçka nga gjykimin kushtetuese apo e dorëzon për vlerësim dhe të jetë gjykata kushtetuese ajo që vendos nëse kolegja e tyre ka shkelur apo jo ligjin dhe e humbet apo jo mandatin. Deri tani Partia Socialiste ka dorëzuar në kuvend një raport në cilin praktikisht nuk thot asgjë. Konkluzioni është se duhet vendos seanca plenare nëse mandati i saj duhet dërguar apo jo për vlerësim në gjykatën kushtetuese. Ndërkohë që Këshilli i Mandateve prodhoi një mbledhje ku socialistët si rallëher kritikuan gjykatën kushtetuese për vendimin që ajo kishte marrë ku i kërkonte kuvendit ta çonte çështjen për shqyrtim tek vetë ajo gjykatë. Por do të shohim sot ne kemi pyetur deputetë të ndryshëm të Partisë Socialiste nëse kanë marrë ndonjë rekomandim si duhet votojnë, pro kolegës së tyre apo kundër saj, pra për ta dërguar në kushtetuese, për të mos dërguar në kushtetuese për gjykim, por deputetët të kanë thënë se nuk kanë ende asnjë orientim politik se si duhet të votojnë. Raporti që ABC News ka siguruar thjesht thotë se do duhet të vendos seanca plenare. Kështu që do të duhet presim orët në vazhdim për të parë se si Partia Socialiste do të vendos në raport me ish-ministrin e jashtëm Olta Gjaçka. Dhe po ashtu do të shohim një element të dytë, ligji ose projekt vendimi, më saktë jo ligj, projekt vendim për të ngritur një komision të posaçëm parlamentar për të luftuar dezinformimin dhe ndikimet e huaja të vendeve jo mike në demokracinë e vendit. Është një projekt vendim, është një iniciativë e ndërmarrë pas marrëveshjes firmosur me sekretarin Blinken, e njëkohësisht është edhe një eksperiencë në paralelizëm me atë që Bashkimi Evropian ka kryer, sepse edhe Bashkimi Evropian ka ngritur një komision të posaçëm me afat 2 vjeçar për të luftuar keq informimin dhe lajmet e rreme dhe sidomos influencën e parave të errta të vendeve jo miqësore me demokracitë evropiane dhe amerikane. Opozita, edhe të nuk është shprehur kundër në parim, ka patur frikë se kjo iniciativë mund të shërbejë që kryeministri të dëmtojë apo të shantazhojë media kritike dhe kërkoi më shumë kohë, do të shohim nëse sot Partia Socialiste dhe Grupi Parlamentar Demokrat e kanë shpjeguar njëri-tjetrin dhe janë të gatshëm të kenë konsensus për këtë iniciativë, që siç e thash, pasaj është Bashkimi Evropian, pasaj është SBA-ja. Ka disa emra potencial për drejtuar të komision të rëndësishëm, por më i zëshmi për momentin është se Erjon Braça, një ish gazetar, por edhe njëri i cili mund të ketë korajan të përballet edhe me kritikën e madhe mediatike, mund të jetë një
emëri më i mundshëm për të drejtuar Komisionin Parlamentar për Dezinformimin, që o të funksionoj të paktën një vit dhe o të cilë ndryshime ligjore. Ndryshimet ligjore kysh në fillim janë parashikuar që mund të shkojnë deri tek blokimi i medjave të cilat janë të financuara nga parat pista, apo që përhapin dezinformacion me qëllime kejdashse. Faleminderit Desiona për përmbledhjen dhe raportimin lidhje me këto dy çështje kryesore. Sigurisht ne do t'i ndjekim edhe në vijim atë se çfarë do të prodhojë seansa plenare sot. Të përshëndes. Dy persona humbën jetën në një aksident që ndodhi në fushkuqe të Kurbinit. Zetori me cilin ata po shkonin për të punuar tokën ra në një kanal me ujë në anë të rrugës duke zënë nën vete dy bashkëshatarët. Dyshohet se aksidenti ndodhi pasi drejtuesi i mjetit bujqësor humbi kontrollin e tij. Ishë nisur për në punë, por humbën tragjikisht jetën në ditën e Fitr Bajramit. Ismail Ismaili, 61 vjeç dhe Gjin Mula, 21 vjeç, humbën jetën pasi zetori me të cilin udhëtonin ra në një kanal. Ngjarja e rëndë ndodhi në fushkuqe pak pas mesditës së të mërkurës. Paraprakisht dyshohet se mjeti doli nga rruga dhe përfundoi në kanal pasi drejtuesi 61 vjeç humbi kontrollin e tij. Banorët, dëshmitar të ngjarjes tragjike, tregojnë se Ismaili dhe Mulaj sapo kishin dalë nga shtëpia dhe ishin duke shkuar për të punuar tokat pranë fshatit. Zitori ishte për njës, i kështë zanë poshtë. Ka poshtë? Ata kishin dalë nga shtëpia e përshkonin ke toka me punu. Po kjo merë me bujë? Po, merë me perime, me bastan, me kështu. Po, kjo qoni? Qoni ishte punëtor. E punëtor i halëgji. Ata ngrejnë dyshime se shkake aksidentit mund të jetë bërë në një problem shëndetësori drejtuesit të mjetit. Vetëm në qofë se në infrakt ka mundësi, edhe ka shku zitori në gjenit lirë, ka ratë, më thonë. Ai qëmi s'ka ditë me manëvru, se ky nuk ka pi alkohol kur njërë në vetë kjo. Me gjitha të shkacet dhe rrethanat e aksidentit me dy viktima, pritet të saktësohen nga puna e grupit hetimor që është ngritur për këtë rast. Drejtori i IT në policinë e shtetit i vënë në arrest për ndërhyrje në sistemin Teams, mohon përfshirjen në këtë aferë. Ervin Muça ka thënë se ai nuk ka qenë pranishëm në zyrë kur është bërë ndërhyrja në sistem, por prokuroria ka si provë pamjet filmike që tregojnë sipas saj se drejtori Muça ka hyrë në zyrën e serverit mbrëmjen e 2 gushtit të vitit kaluar i shoqëruar nga një tjetër person. Drejtori Departamentit të Teknologjisë së Informacionit në Policinë e Shtetit, Ervin Muça, ka mohuar të ketë ndërhyrë në të dhënat e sistemit policor Teams. Muça, i pezulluar nga detyra dhe i vënë në arrest shtëpie me urdhër të prokurorisë së Tiranës, ka hedhur poshtë akuzat duke deklaruar se në datë 2 gusht 2023, natën kur besohet se u bën ndërhyrja në sistemin Teams, ai nuk ka qenë i pranishëm në zyrën e serverit, ku edhe pretendohet të ketë ndodhur ngjarja. Muça është shprehur se të dhënat e Teams nuk mund të merren me USB apo të kopjohen për një kohë të shkurtër, për shkak se ato janë në përmbajtje mira terabajt, po ashtu, ai shton se ka ndihmuar për përmirësimin e sistemit Teams me procedurat e ruajtjes së të dhënave që nga koha kur mori detyrën. Megjithatë, prokuroria ka mundur që të faktojë me pamje filmike se ai ka qenë gjatë natës së 2 gushtit së bashku me një person tjetër të paautorizuar në ambientet e drejtorisë të teknologjisë dhe informacionit të policisë së shtetit. Sipas prokurorisë, të gjitha veprimet janë kryer në orët e vona të natës, ndërsa Ervin Muça ka përdorur bexhin e një punonjëse tjetër që në atë periudhë ishte me leje vjetore. Kundër deklaratave të Ervin Muças janë edhe dëshmitë e punonjësve që merren me ruajtjen e godinës, të cilët kanë pranuar se ai ka ardhur gjatë natës tek zyrat. Për këtë, prokuroria ka ngritur dyshime të arsyeshme për veprimet jo korrekte dhe në kundërshtim me ligjin. Hetimi i këtij procedimi penal është rënë në pyetjen e disa personave të tjerë të përfshirë ditën e ngjarjes, por njëkohësisht edhe në kryerjen e eksperimenteve për kace, nga ku është konfirmuar edhe ndërhyrja në sistemin Teams. Mirë, do ndjekim në këto momente drejtpërdrejt ministrin e Brendshëm Tauland Balla, i cili lançon udhëzimin sa i takon sigurisë në shkolla. Shtytësit kryesor të koalicionit global kundër drogave sintetike, pjesë e këtij koalicioni tashmë jemi edhe ne, shifrat janë sa do më thënëse, aq edhe tragjike. Gjatë vitit 2022, për shkak të përdorimit të drogave sintetike, kryesisht të fentanilit,
Nga 110.000 persona të humbur jetën me overdose në Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga mosha 18 deri 49 vjeç, 2/3 e tyre ishin për shkak të mbidozës nga fentanyli. Fentanyli është një drogë sintetike me bazë opioide, e cila pra ka shkaktuar, le të themi këtë, situatë tragjike, e cila nëse do krahasojmë një aspekt historik, janë më shumë amerikanë të vdekur nga fentanyli në vitin 2022 sesa amerikanë të rënë në luftën e dytë botërore brenda një viti. Dhe në këtë kontekst na shtohet më shumë përgjegjësia që të arrisim forcën tonë parandaluse në kuadrin e paketës së sigurisë në shkolla. E përmenda këtë pjesë sepse është pjesë e këtij dimensioni, edhe pse sot jemi mbledhur për të diskutuar fal asistencës së vyer të komunitetit transportit për pjesën që lidhet me sigurinë fizike dhe parandalimin e aksidenteve rrugore. Dhe mund t'ju informoj që qasja jonë është rrisim penalitetet që lidhen me parashikimet e kodit rrugor brenda perimetrit sigurisë së shkolla. Mendoj që gjithë çdo qytetar i këtij vendi e pranon propozimin ton që kur një shkelje rrugore ndodh brenda një perimetri sigurisë shkolla, shkelsi nuk mund të ndërshkohet një lloj sikur ndodh diku gjithë. Do të jetë një penalitet pak të ndryshme më i lartë. Kur ti shkel shpejtësinë, te i kalon shpejtësinë pranë një shkolle, ti nuk mund ndërshkohesh vetëm me penalitetin që përcakton kodi rrugor sa për një gjob apo uljet pikve në patent. Kjo nuk mjafton. Në momentin që ti kalon me shpejtësi pranë në borrit shkollës, tek hyrja e shkollës, ti je në limitet e kryerjes një vepre të rëndë penale. Në vlerësimin tim, natyrshëm do t'i takoj kuvendit Shqipërisë që ta diskutoj këtë, ku unë jam një prej 140 votave që dua, që janë aty, 71 dua, por nuk mendoj që kanë kuvendit Shqipërisë një deputet apo një deputete që nuk e kupton që ne duhet jemi shumë të ashpër ndaj çdo shkelsi të normave të qarkullimit rrugor pranë shkollave. Modelet nuk mungojnë. Kur ti parakalon në mënyrë të papërgjeshme mikrobuzin apo autobuzin e fëmijëve që shkojnë në shkollë, ti nuk mund penalizohesh një lloj sikur po parakalon një mjet tjetër. Penaliteti paktën duhet të jetë dyfish më i fortë. Që kur ti të jesh duke drejtuar mjetin tënd dhe para teje të jetë autobuzi, mikrobuzi i shkollës, ti duhet kuptosh që aty është një mjet i një rëndësie të veçantë. Në fakt, mjeti më i rëndësishëm. Unë e di që shumë kur drejtojnë mjetet frigohen, ndërsa shohin mjetin e një ministri, mjetin e kryeministrit, mjetin e presidentit, do doja që gjithë kuptojnë që këtë tutje, kushdo që do të paragaloj autobuzin apo mikrobuzin e fëmijëve që shkojnë shkollë, ta ketë dy herë më shumë frikë sesa mjetin e ministrit apo të kryeministrit apo të presidentit. Kjo duhet të jetë, mendoj unë, qasja dhe besoj që gjithë e kuptojnë. E me qenë se ju referova Shtetet Bashkuara të Amerikës në rastin e drogave sintetike, e njëjta gjë është në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, çdo lloj shkelje që përfshin në një incident rrugor mjetin ku lëvizin fëmijët që shkojnë në shkollë, duhet të jetë ndërshkimi, duhet të jetë ekzemplar. Në vetëm këshu ne mund të garantojmë një siguri dhe më të madhe. Dhe ne dim gjithë në Shqipëri bëhemi ngrem shumë zërin kur na ndodhin ngjarjet.
edhe pse duhet të jemi parandalus. Në fakt, përgjatë të zbatimit paketës sigurisë shkolla, ne kemi bërë një vlerësim të situatës në teren të perimetrit të sigurisë të gjitha shkollave të vendit, sepse ky dimension sigurie i kësaj pakete nuk përfshin vetëm pjesën që lidhet me policinë e shtetit, ka një sër institucionesh tjera të cilat janë përfshira. Më lejoni dal pak jashtë kontekstit për cilin jemi mbledhur, por mendoj që është pjesë e sigurisë së shkollës. Pjesa e përdorimit të alkoolit nga të rinjtë. Tani letja themi njëri tjetrit të rrotull. Kush është kamarieri apo barmeni që i kërkon të rinjve pranë një shkolle patentën, apo patentë nuk kanë sepse kanë 18 vjeç, po le të themi dokumentin e identifikimit për të parë nëse është 18 vjeç apo jo, për të shitur një birë apo dhe një pijë energjike, që ju dini edhe ajo është ndaluar. Ne do të shesë sa më shumë shishe birë apo sa më shumë kanaçe pijë energjike. Dhe pastaj është dhe pjesa që kemi bërë më aku unë, që unë do ta quaj një sukses, që është pjesa e kontrollit të cilësisë dhe të standardeve të ushqimit që shiten pranë shkollave. Kam qenë i tmerruar kur nga raportimi që është i përditshëm nga ata që drejtojnë këto task force që janë prefektët, kur kemi gjetur sa po filluam zbatimin e paketës sigurisë shkollë, bashkë me AKU-n, njësi tregtimi ushqimore, të cilat pranë një shkolle guxojnë të shesin kruasant të skaduar, çokoladat të skaduar, dhe gjatë këtij komunikimi publik edhe sot, duhet jem shumë i drejtë për drejtë. Megjithatë, se synimi ynë është mbyllja e përhershme e çdo njësie tregtare që guxon të shes materiale, prodhime, ushqime, të cilat nuk plotësojnë standardet apo janë skaduara tek fëmijët pranë perimetrit të sigurisë së shkolla. Ne kemi sot koordinatorë për sigurinë shkolla në çdo nivel të organizimit të policinë e shtetit, dhe po ashtu falë bashkëpunimit me njësitë e qeverisë vendore, të cilët janë tashmë në hapin e zbatimit të disa prej kërkesave tona, dhe ndërkohë që po punojmë me partner për të siguruar financimin e një projekti të madh pajisje me kamera të 19 qyteteve më të mëdha të vendit si fazë e parë, me një fokus të veçantë të gjitha rrugët, rrugicat që çojnë fëmijët në shkollë. Dikush mund ta quajë një Big Brother të madh, po për mua është një, dhe për qeverinë dhe kryeministin Rama, ky është një dimension tepër i rëndësishëm i garantimit të sigurisë, që bashkëshoqërohet pastaj dhe me një mirë administrim të forcës policore, për të shkuar edhe në një nivel tjetër atë të largimit të policisë nga rrugët, për të zëvendësuar rolin që kryen policia me kamrat dhe radarët, të cilët duhet të garantojnë një nivel më të lartë sigurie, dhe shumë shpejt do të kemi të mundur 200 kilometrat e para të rrugëve kryesore të vendit të monitoruara tërësisht me kamera e radar, në mënyrë që të paktën në këto 200 kilometra që janë më të frekuentuara, të mos kemi edhe ato postobloqet policore, të cilat në shumë raste nuk është se janë gjëja më e mirë dhe padyshim kanë dhe një impakt jo të mirë apo ndoshta edhe negativ, sepse prezenca e policisë në rrugë për një pjesë sjell siguri, për një pjesë krahasuar me standardet më të mira europiane tregon një mungesë, le të themi, të zhvillimit. Kështu që në këtë aspekt besoj që jemi në rrugën e duhur
për të garantuar më shumë siguri. Dhe pjesa tjetër që do doja të thoja, lidhet me rezultatet e deri tanishme të paketës sigurisë në shkolla. Në fakt, fal punës kryer nga policia e shtetit, në bashkëpunim me gjitha agjensitë e tjera ligjbatuese, me prokuritë, jurisdiksionit përgjithshëm, me gjykatat, në më shumë se 200 ditë të para të kësaj pakete sigurie, janë mbi 1100 shpërndarës lëndësh narkotike të ndaluar nga policia e shtetit, edhe pse e di fare mirë dhe shqetësimin që një pjesës qytetarve shprehin shpesh tani më edhe pas miratimit të amnistisë, të cilën mendojnë që një pjesë e tyre do të rikthehen përsëri në rrugë për t'ju rikthyer avazit. Mesazhi im është shumë i qartë që policia e shtetit është përsëri aty me gatishmëri edhe më të lartë për t'i rikthyer përsëri në qendrat e vuajtjes dënimit nëse do të guxojnë të rimeren përsëri ose të përdoren përsëri nga grupet kriminale sa i përket prodhimit, trafikimit dhe shitjes së lëndëve narkotike. Ndërsa i afrohemi sezonit turistik, lejoni të ndaj me ju një shifër që është domethënse. Por t'i dhënë një përgjigje dhe atyre që ankohen për nivelin e lartë të trafikut, gjatë vitit 2023, në rrugët e Shqipërisë kanë qarkulluar 3.6 milion makina. Nëse dikush do t'i vinte në një rresht dhe do të përllogariste gjatësinë e një mjeti me 2 metra, bëhet fjalë për 7200 kilometra makina të vendosura njëra pas tjetrës. Aq sa janë dhe gjithë kilometrat e rrugëve tona kombëtare dhe jo vetë. Kështu që në këtë aspekt kërkohet mirë kuptim dhe kur bëjmë një përllogaritje se numri vizitorëve të huaj që do të vizitojnë Shqipërinë për vitin 2024 do të jetë paktën 40% më i lartë, pra nga 10 milion turistë huaj që kishin vitin e kaluar dhe vizitorë, ne presim të kemi të paktën 14 milion, natyrshëm që një pjesë e madhe prej tyre vinë në Shqipëri qoftë me makinat e tyre apo duke marrë me qira një mjet. Dhe prandaj duhet një vend ndërgjegjësimi të gjithëve se siguria rrugore lidhet pikë së pari me qasjen që ka vetë drejtuesi i mjetit. Dhe në këtë aspekt sfida jonë është ndërgjegjësimi sa më i madh i gjithë drejtuesve të mjetëve për të mos drejtuar mjetin qoftë në gjendje të dehur, qoftë në efektin e përdorimit të lëndëve narkotike. Më vjen mirë të konstatojmë në Tiranë një ndjesi marrje përgjegjësie nga shumë nga ata që frekuentojnë jetën e natës të Tiranë, që tani më e kanë kuptuar që pas kthesës është një punonjës policie që do t'ju mas nivelin e alkoolit në gjak apo nëse keni përdorur lëndë narkotike, edhe pse e di fare mirë që përsëri ai parashikim në kodin penal dhe parashikimin në kodin rrugor janë të pamjaftueshme, sepse edhe pse policia përdor arrestin flagrancë për gjithë ata që kanë një nivel të lartë alkoolit gjak gjatë drejtimit mjetit. Jo, ndërkohë këtë deklarat për shtypin ministri i Brendshëm Tavlan Balla sa i takon sigurisë në shkolla, po edhe për pjesën e sigurisë gjatë sezonit turistik. Ne rikthehemi sërish në kuvendin e Shqipërisë, aty ku po zhvillohet seansa plenare dhe në këtë moment është duke u diskutuar ngritja e komisionit sa i takon dezinformimit. Kështu që besoj se kjo është e zauruar edhe e përmban të plot
qoftë në titull, qoftë edhe në kërkesë. Faleminderit. Vazhdojmë me miratimin e proces verbalit. Jo, do mbarojmë një çik me proces verbalin, njoftime dhe pastaj kalojmë tek. Se mendova se kishim vretje për proces verbalin, nuk ka vretje miratohet. Ju njoftoj se në kuvend gjatë sa jave janë depozituar një nga Këshilli i Ministrave, dy nisma deputetësh, një kërkesë për interpelancë, një kërkesë për pyetje. Titullin e çështjeve higjienike të depozituar në sistemin këtu në sallë, ndërsa materialet në sistemin i parlament dhe në faqen e kuvendit. Ju njoftoj se grupi parlamentar i Partisë Demokratike në mbledhjen e tyre të datës 3 prill 2024 kanë vendosur revokimin e të gjitha vendimeve për masat disiplinore të marra nga grupi gjatë kësaj legjislature. Ju njoftoj se deputeti Alban Xhelili do të bëhet antar i grupit për të rinjt. Vijojmë po zonja Tabaku. Vetëm ju lutem për mbajtjen e procedurës që mos të... Po, zonja kryetare, edhe unë kam të njëjtën çështje në lidhje me projekt vendimin për ngritjen e komisionit posaçëm. Mbas vendimit të konferencës kryetarëve, unë kam nisur një shkresë ministrit jashtëm dhe kam qenë duke pritur përgjigje në lidhje me memorandumin e nënshkruar me Shtetet Bashkuara të Amerikës për sa i përket kësaj çështje. Unë kam pritur në fakt që dy kryetarët e grupeve, zoti Çuçi dhe zoti Bardhi, tuleshin dhe të diskutonin. Kjo është një çështje shumë e rëndësishme, e cila nuk duhet politizuar, e cila nuk duhet bërë pjesë e retorikës së përditshme dhe të luftës së përditshme politike ku shpesh përfshihet parlamenti, dhe kisha pritur që këtu në këtë komision palët të uleshin duke pasur parasysh edhe çështjen sensitive të dezinformimit. Disa shoqata dhe organizata shoqërisë civile, disa organizata të lirisë së medias kanë ngritur shqetësime për sa i përket fushës së veprimit të këtij komisioni. Unë besoj që ky parlament ka pasur boll komisione qesharake të njanshme, të cilat nuk kanë prodhuar asgjë. Kështu që besoj që është e udhës që për këtë komision palët të diskutojnë bashkë se kush është mënyra më e mirë, pa cënuar njëkohësisht dhe atë vijën e holl që prek lirinë e medias dhe për të mos ta përdorur këtë komision edhe për betejën politike të ditës. Çështja që prek ky, ashtu siç thash edhe në konferencën e kryetarëve, çështja që prek ky komisioni posaçëm është shumë e rëndësishme edhe për kolegët e opozitës. Për këtë arsye gjykoj që ky projekt vendim duhet të rishikuar nga kolegët që kanë eksperiencë, duhen parë njëkohësisht edhe vendimi i Parlamentit Evropian, balanca që është ruajtur atje në përfaqësim, për të pasur sigurinë maksimale që ky komision, i cili e ka veprimtarinë e tij deri ditën e zgjedhjeve, se pikërisht fillon sot dhe përfundon mbas një viti afati i tij, do të jetë ekskluzivisht për ndërhyrjet e huaja për të menaxhuar sulmet, por njëkohësisht dhe ndërhyrjet në procese të tjera demokratike të vendit. Për këtë arsye kërkoi që vendimi të konsultohet me dy grupet parlamentare për një përfaqësim të drejtë, po për të ruajtur edhe shqetësimet që kanë ngritur edhe kryetaria e Komisionit Medias në konferencën e kryetarëve, por edhe organizata e shoqërisë civile për sa i përket lirisë së medias. Faleminderit. Zoti Bardhi. Faleminderit zonja kryetare. Sot ne kemi në rendite detyrimin që ka kuvendi për të zbatuar një vendim të gjykatës kushtetuese. Në një praktikë jo normale parlamentare, jashtë asaj që u vendos në Komisionin Rregullores dhe Mandateve, ne deputetët e opozitës nuk kemi ende raportin e shumicës në Këshillin e Rregullores dhe Mandatit. Pra nuk kemi njohur akoma, ndryshe nga praktika disa vjeçare e kuvendit ku Këshilli Rregullores merr një vendim, ju nuk guxuat atë ditë merrni një vendim, lata fat deri të mërkurën për paraqitjen e raportit. Sot kemi nisur seancën plenare dhe ne nuk dimë akoma kush është qëndrimi juaj, kush është raporti juaj dhe se çfarë do të votojnë deputetët e mazhorancës dhe të opozitës. Prandaj zonja kryetare, do duhet ndërprisni seancën, t'na vini në dispozicion raporti që ne të kemi mundësi të njihemi me qëndrimin tuaj, nuk mund të shiheni gjatë sepse do votoni pas disa orësh. Që kështu ju lutem, zbatoni rregulloren e kuvendit dhe na vini në dispozicion raportin e shumicës. Caktuat një afat të mërkurën, afatin e keni tej kaluar, sistemi është vetëm raporti jon. Besoj detyrimin për zbatuar vendimin e gjykatës kushtetuese e kemi të përbashkët, nuk e ka vetëm opozita, sa është gjykata kushtetuese e Republikës së Shqipërisë.
Prandaj ju lutem, qofse nuk e keni gati raportin, ndërprisni seancën dhe na vini në dispozicion raporti. Nuk mundin seanca pa pas ne raporti dhe qëndrimin tuaj mbi një çështje të kësaj rëndësie. Kjo ishte çështja parë. Çështja dytë, tek njoftimet zonja kryetare do duhet kishit njoftuar kuvendin e Shqipërisë që ne kemi paraqitur edhe një kërkesë për mocion me debat lidhur me çështjen apo problematikën e trafikimit apo prodhimit të lëndëve narkotike, duke marrë shkas edhe nga rasti i fundit i dyshuar i përfshirjes vllajt kryeministrit në një grup të strukturuar kriminal të laboratorit të drogës. Vjen ndërkohë diskutimet në kuvend sa i takon atë se çfarë do të vijohet më tej për të diskutuar në çështjet e rendit të ditës. Ne ndërkohë shkëputemi për pak dhe rikthehemi me breaking news. Jemi rikthyer drejt për së drejtë në hapësirën informative të Breaking News, ndërkohë që vijojmë me informacionet. Feja islame është përballur me sfida të shumta. Një prej tyre është keq përdorimi i besimit për qëllime të caktuara. Por Real Story, kreu i komunitetit musliman shqiptar, tha se kërcënimet terroriste dhe konfliktet janë krijuar nga individ që flasin në emër të besimit ndaj Zotit. Ndërsa kryegjyshi botëror i Bektashim tha se në Shqipëri nuk do ndodhin kurrë konflikte në emër të fesë. Besimi islam, krahas vlerave të paqes, është përballur në kohë dhe me sfida të ndryshme. Një prej tyre janë kërcënimet e grupeve terroriste, pjesëtarët të cilit në emër të fesë krijojnë konflikte. Duke folur mbi këtë çështje në Real Story, kreu i komunitetit musliman shqiptar tha se këta individ e keq përdorin ideologjinë fetare për qëllime të caktuara. E rëndësishme është që besimtari musliman dhe i ndërgjeshëm asnjëherë nuk gëzohet me fatkeqësinë e tjetrit. Dhe sidomos akte terroriste nga cila do palë që të vijë ajo, kudo qoftë ajo, dhe janë të refuzuar dhe janë të neveritshme nga fryma e besimit dhe nga besimtarët e denjë të cilët e kanë kuptuar drejt frymën besimore të tyre. Edhe për gazetarin Ferdinand Samardzhi, lufta nuk vjen kur nga besimet. Ata nisen nga interesat të ndryshme, politike, grupe saktura që nuk kanë asgjë me besimin fare, absolutisht, vetë feja është vetë paqë, ata nisen edhe nga këto konflikte i njëllosin me emrin e fesë, besimit. Ajo që ka e bën ndryshe Shqipëri, si pas kreut të kryegjyshatës botërore, është harmonia fetare. Si pas Haxhi Dede Edmond Brahimajt, historia ka treguar që në vendin ton nuk ka pasur dhe nuk do të ketë kur konflikte në emër të fesë. Harmonia në Shqipëri, pashtetet e Shqipëri, nuk prishet, se ne kemi krua familje, kemi krua mardhënje familjare me disi njërë tjetërit, jemi si një trup i vetëm. Kjo është ajo mrekullia shqiptare që nuk i lë shqiptarët të krijojnë konflikte fetare këtu në Shqipëri. Nuk do ndodhi kjo. Kryegjyshi botërori Bektashinjve tha se njerëzit në Shqipëri i janë kthyer besimit dhe këtë e tregon edhe pjesëmarrja e madhe në sheshe për të falur namazin edhe në këtë fitër Bajram. Për para disa kohësh, në frakull të Fierit, u zbulua një laborator kokaine që ishte i fshehur tek plehu kimik. Për këtë arsye e pati disa arrestime dhe sot, prokuroria e posaçme ka lexuar pretencën për këta persona. Lidhem për detaje me Ermal Vijën. Ermal, të përshëndes, sa persona bëhet fjalë dhe cila është pretenca, çfarë ka kërkuar prokuroria për ta? Si bora, ditën e sotme, prokuroria e posaçme ka lexuar pretencën për 10 personat e dyshuar të cilët akuzohen për transportimin e 485 kg kokain, sasi e cila mbriti nga Kolumbia në portin e Tivarit në Malinezi dhe në pasu transportua drejt vendit ton për të nxjerrë nga pleu kimik, pasi sasi e lëndës narkotike, grupi kriminal e kishte porositur të përzier në përmjet pleut kimik dhe në pasu bë ndarja e saj, apo do filloj të bësh edhe ndarja e saj në një magazin në fshatin Frakull të Fierit, ku për këtë ishin kontraktuar dhe dy shtetas kolumbian për të bërë të mundur nxjerrjen e kokainës nga pleu kimik. Ditën e sotme, si kundër e përmenda, prokuroria e posaçme kërkoi dënimin me 93 vite burg në total për 10 personat e dyshuar, për të cilët dënimi më të madh e kërkoi për Nikolin Gjolenën, që cilësohet dhe si financues dhe organizator i transportimit të sasisë të madhe të kokainës, si dhe për Zenel Çervanakun me 10 vite heqje lirie dhe për Redion Meshin
10 vite burg dhe Kladi Kodrën 12 vite burg. Për personat e tjerë ka kërkuar dënime që variojnë nga 8 vite e heqë lirie, apo edhe për 2 vite burg për një prej tyre si që është Julian Malaj, ku këtë të fundit prokuroria posaçme dyshon për moskallëzim krimi, si person që ka patur dieni për gjithë aktivitetin kriminal të grupit, por nuk e ka kallëzuar pranë autoriteteve. Për gjitha këto, seancën e sotme prokurori Adnan Xholi kërkoi këto dënime, ndërsa në seancën e radhës do të jenë avokatët mbrojtës që do të bëjnë mbrojtje ndaj klientëve të tyre, më pas do të shpallet edhe vendimi. Po ndërkohë, sa i takon kësaj çështje, ka persona në kërkim? Në fakt, në atë kohë, pas operacionit i zhvilluar në nëntor të vitit 2022, policia edhe apo edhe prokuroria i ka mbajtur në vëzhgim grupin kriminal që do të trafikonte sasinë prej 485 kg kokainë, por mundën t'i shpëtojnë operacionit dy shtetasit kolumbian, të cilët do të bënin nxjerrjen e kokainës nga pleu kimik. Nga ajo ditë, në fakt, dy personat rezultojnë të shpallur në kërkim, ndërsa pjesa tjetër prej 10 personash të cilët ishin grupi kriminal shqiptar, përfunduan në prangat e policisë së shtetit dhe ndaj tyre ditën e sotme prokuroria posaçme kërkoi dënimet deri në 93 vite heqje lirie. Ermal, faleminderit për raportimin në lidhje me këtë çështje. Ndërkohë që ne kemi ardhur në fund të kësaj hapësire informative, por për më tepër informacioni, mjafton klikoni në faqen abc.news.al, ku me vetëm një klik përditësoheni me të reja dhe zhvillimet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota. ABC News e gjeni edhe në Valter Radios në frekuencën 105 FM. Vetëm pas pak do t'jeni me hapësirën informative Shqipëria sot, bashkë me miq tu, mirupafshim.